Të nderuar pranishëm zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, këta pra janë 110 kandidatët të listës fituese të 7 qershorit me numrin 116. E në përmbyllje të këtij tubimi, për të cilën ju falenderoj përzemërsisht të gjithëve, më lejoni që të drejtohem mërgatës tonë, bashkëdhetarëve tonë, se na kanë mbetur edhe 2 orë e 11 minuta afat për regjistrim për votim nga mërgata. Të dashur bashkëdhetarë, të gjithë ju që nuk do të mund vini fizikisht me 7 qershor, fryzoni edhe këta pak minuta dhe bëhuni pjesë e një procesi teje të rëndësishëm e demokratik. Regjistrojuni e votoni. Unë e di që ju dëshironi të vini fizikisht dhe jeni ma shumë se të mirë se ardhur, por me gjithatë e di që ka të tillë që s'mund të vinë. E ata që s'mund të vinë duhet të regjistrohen. E ata që s'mund të vinë e s'janë regjistruar duhet të regjistrohen dhe i kanë vetëm edhe 2 orë e 11 minuta tash. Prandaj ju lutem, regjistrojeni sa më parë dhe me 7 qershor le ta bëjmë fitoren masive e le ta thyejmë edhe një rekord historik si çdim të bëjmë ne më së miri. Qytetarë të nderuar, ju e dhatë verdiktin tuaj në zgjedhjet e dhjetorit dhe i dhatë përgjigjet të ashpër blokadës 10 mujore të blokut opozitar. Ata, duke mos e njohur e pranuar këtë rezultat, po e duan edhe një përgjigje nga ju. Qëllimi i tyre është të na pengojnë, por nuk do të mund na ndalin. Së bashku me ju do të vazhdojmë përpara. E kur jemi të bashkuar, nuk ka pengesë që nuk e kalojmë. Sot, pas 3 javësh votojmë. Andaj le të angazhohemi gjithë bashku për këto 20 ditë të mbetura, gjithandej vendit e në secilën komunë tonën, që të dalim masivisht dhe të shprehim vullnetin ton përmes votës. Vota juaj, vota e të gjithë neve, jep fund pengesave, blokadave dhe çfarëdo dileme. Kjo pra është lista e fitores tonë. Me 110 kandidat të shkëlqyeshëm. Zgjedhni 10 prej tyre. Jo ma shumë, 10 prej tyre. Në anën e djathtë të flet votimit me 7 qershor. Aty, cilin do që e zgjedhni, nuk gaboni se secili është më të mirë se tjetri. Por më e rëndësishmja, në anën e majtë të flet votimit, aty ku janë subjektet politike, mos gabonit, mos e votoni numrin 116. Aty e keni subjektin që ja vlen fort dhe një numër që ju duhet. 116, lëvizjave të vendosje, mirupafshim në takime, tubimet radhës, cep më cep Republikës sonë. Ju duam fort, faleminderit për pjesëmarrje vëmendje.